E sa shfryt zahar në zotri Mehmeti shtesat fëmirore, për shkak se ka pasur ankesa edhe në këtë drejtim, se shumë familjeve jo u janë dalur këtë shtesa fëmirore, ka pasur denoncime të shumta në këtë raste dhe se ju bëhet padrejtësi, ashtu thuhet. Shtesa për fëmijë për momentin 2023, në kërkesat që i kam bërë janë diku 11.000 apo 12.000 kërkesa. Ku pi 60% që i pi atyre vetëm se është edhe i punum apo shumë shpejt edhe do marrin edhe të holla. Ka ankesa, është e vërtet që ka ankesa, mirë po ta kënë të qartë se shtesa për fëmijë, do të thonë nuk mund të shprezoje gjdo familje. Nëse një familje ka të ardhë, për fat keq, edhe këtu me ministrinë dhe politikë sociale, zbashko dhe një grup parlamentar deputeteve dhe të partisimje, po edhe deputet tjerë, deshte me ndërhy, është ligji eksistus është ligji 2019-es. Dhe më thonë, rroga minimale është 18.000 denarë. Që është rroga minimale, kam rrinë 21.000, më shtam 22.000 denarë. Aha, dhe me thonë, automatizëm, u është ndërprej. U është ndërprej kjo, një e dyta. Po pse atër nuk ndryshohet ligji? Unë kam dërmarë, mirë po është Ministria për Punë dhe Politikë Sociale, njëjtë, unë si drejtor kam dërmarë, në stëmë që s'kam dërmarë, po është iniciativë dhe Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale, njëjtë edhe deputeteve në parlament apo komisioni për punë dhe politikë sociale. Që në shtese për fëmijën e tretë, së mund të shfrytëzojnë këtë rast, ligji ende është ekzistu si 2019, do më thonë 18.000 denarë. A rroga minimale, një print punon, 20.000 denarë, ma nuk mund të shfrytëzojnë këtë drejtë, për shkak që rroga minimale që është 21.000 apo 22.000 denarë, në shkak dhe pa dhe 20.000. Po, ka pasur atërë së reagime nga në institucioneve kompetente për këto rase të ndryshohet ligji për shkak se është diçka shumë kontradiktore. Po, kontradiktore, janë të punu grupet e punës, informacioni bashkë sakt nuk e kam deri ku kanë arritë, mirë po pyjtë para një mujë pa ta pyjtë. Do bëni ju presion më shumë? Kam bo presion, më të vërtet kam bo presion, së është edhe diçka për shembol pensionë sociale. Për shkak se nuk është e drejtë, rriti shpakën minimale, mirë po nga në tjetër në automatizëm i së mund të shfrytëzoja drejtë që thire në rrogën minimale, rroga minimale është aktuale viti 2019-2018, shashka arritë 20.000, 21.000 në automatizëm, nuk i takon edhe ndërpritet. Apo në rrasë që edhe ka atë hyra, do e lidhë pak më herë që atë cekë, se shumë familje, nuk e dinë se kanë të hyra, kanë të hyra në rrasë një lojtë fatit, a lujsh një hyre, gjerologarine, asaj familje me automatizëm ndërpritet aja. Njëjtë është edhe për pensionin social. E po, si atërës për pensionin social, si mund të arrinë deri te ky pension? Kush përfiton? Pensionin social edhe këtë është diçka interesante që unë u habita vetë. Se ka ende probleme, edhe për këtë rast ka shumë probleme. Këtë se kam të qalë nëse ki vetur, për shumë ki ke në martanë, së mund është me përfitu pensionin social. Edhe kjo diçka që absurde është për mu si drejtor, mirë po edhe në këtë drejtim ka marrë hapa që të pak të ndryshohë diçka. Për me fitu një pension social, të më thonë, mos kesh tokë për shpi jo, mos kesh tokë, mos kesh vetur, mos kesh hyra. Do me thonë, pension social mund të përfitoj qdo kush që është rast social, edhe pse nuk ka pasur... Për gratë është moshën 64 vjeqare, për burat 65 vjeqare. Edhe nëse nuk ka pasur përvoj punë. Edhe nëse nuk ka pasur përvoj punë. Mirë po në rast që janë të dy gjallë, së mundet njone vetëm. Mund të marë o burë o gruja, së mundet të dy të shfrytëzojnë. Nuk ka lidhja, ka pas, apo s'ka pas... A ka punu, apo nuk ka punu? Dhe më thonë, moshën 65 vjeqare i takon burit, moshën 64 vjeqare gruas. Ka rastet të shumëta në këtë drejtim ku vinë, kërkojnë për të përfituar këtë pension social? Pension social vitin, bësh, edhe të kam një statistikë për 2023, në jënë dëmën 2078 raste. Pension social. Ka raste që refuzon, e cejka pak ma erët, refuzon për shkak se ose kanë tokë, po dhe nuk e dinë. Të është edhe një fenomen që katastër, shumë familje, asë që e din që egzistojnë, apo kanë, është gabimi, së mund të thëmë ko është, mirë po, me të vërtet, shumë familje, për një meter katëror, që asë vetë se din që egzistojnë, së mund të shfrytëzojë një drejtë, konkretisht edhe një pension social, apo veturë, nëse kanë në emër të vetë, së mund të fitojë atë drejtë.